s'ka me diskutu. Sepse kur thojna skenari që kem humb xhenetin, mos të harrojmë se fjala xhenet si shprehje, do të thonë synohet me të një kopsht, një bashkë e bukur. Bile në Kur'an vjen fjala xhenet vjen edhe me kuptimin e një xhenetit kësaj bote. Që do ta shohim edhe më vonë. Domethënë është diskutim i gjatë. Ata që e marrin pak emocionalisht, edhe që kanë qef me diskutu prej atij prizmit të imanit, ata kanë qef ma shumë me anu ka ajo bota që ai xheneti është xheneti i përhershëm. Ndërkaq, ata që i referohen edhe gjuhës, fjalën xhenet mundu me përdor edhe për një kopsht të bukur kësaj bote. Edhe që e dini ju të gjithë, bili na shqiptarët, na e përdorim shpesh, na thojna e kish bo xhenet. Ish si kur në xhenet, na e përdorim për bukuritë kësaj bote. Domethënë, nuk është fort të lashe me sqaruar në atë kontekstin shqiptar, sepse edhe na e përdorim shpesh fjalën xhenet në kontekstin e një diçka shumë të bukur që është perfeksion. Dietarët tash mos më thonë dikush që ka shpikë tikit a xheneti përhershëm, nuk është diskutim i sodit, nuk e kanë shpik modernistat edhe që më thonë dietarët bashkohor. Është debat shumë i vjetër, ulemat shumë vjetër kanë diskutu këtë temë. Nuk po kam qef m'ju lull me diskutim juve, po për shembull fjala vjen sikur Imam Ebu Hanifja, për shembull një imam i çati kalibri, ai supozon që Hazreti Ademi nuk u konë xhenetin e përhershëm, po u konë një kopsht bukur që nuk jo kushtimisht ka qenë xheneti i përhershëm, aty ku domthonë aspirojmë dhe dëshirojmë me qenë të gjithë. Ekziston për shembull edhe një mendim i Ibn Taymiyes se shumë dietarë emra, do aktivisht nuk është problem me gjetë të emra. Ajo që është më rëndësi në fillim është që po flasim sot për xhenetin e Ademit, edhe skenarin qysh ka dalë prej atij xheneti. Edhe sonte po shkojna me variantin që xheneti i Hazreti Ademit, ku sprovu Ademi me atë ndalimin e pemës, ku e ka mashtru djalli mallkum, edhe ku si rezultat i atij mashtrimi edhe ngrënies të pemës u nxirr, u përzu prej xheneti. Domethënë po shkojna në variantin që ai është xhenet, një kopsht i bukur, një vend ku Zoti i Madhreshëm ka dashur përkohësisht me nal aty Hazreti Ademin para se me ardhë në tokë. Nëse shkojna me variantin që ai ishte xheneti i përkohshëm, nuk ishte xheneti i përhershëm, se ishte një kopsht i bukur, atëherë domethënë vjen shprehje interpretimi jon që na do ta bojnë asaj. Me i pru para juve 3 hapësira në Kur'an ku Zoti i Madhnushëm fol për Hazreti Ademin në xhenet. Ajetet e para janë në surën El-Beqare. Ajeti 35-38. E ne i thamu Adem, ti dhe bashortja juaj banoni në xhenet dhe hani lirish nga frutat e tij ka të doni, po mos ju afroni asaj peme e të bëheni zullumçar të veteve tuaja. Po djalli i bëri ata të dy të mashtrohen në atë pemen dhe i nxori ata nga ajo që ishin në të. E ne u tham zbritni, dilni, jeni armik të njëri tjetrit. E ju deri në një kohë të caktuar do të keni vendbanim dhe defrim këtë botë. Domethënë El-Beqare 35-38, El-A'raf surja tjetër 19-25. Ne i tham, o Adem, ti dhe bashortja jote zini vend në xhenet, hani nga të doni, e mos i afroni kësaj peme, pse do të bëheni prej zullumçarëve ose prej atyre që i bojnë vetit pa drejtësi. Shejtani nxiti ata dy, i mashtroi, që t'u zbuloj atyre pjesë e topshme që ju ishin mbuluar dhe tha, Zoti juaj nuk u ndaloi ju dyve atë pemë vetëm që të mos bëheni meleç dhe të mos bëheni prej të përjetshmeve. Domethënë, ja u ka ndalu Zoti se për çdo dy arsye, me bë me hangër pemën, keni më bë si melaçe, edhe keni më bë të përjetshëm. Dhe ju bëri be atyre duke thënë se un jam këshillues për juve. Atëherë me mashtrim i zbriti në një vend të palakmushëm. Qëto janë ajetet në surën Ali Imran. Edhe në faktikisht Ali Imran edhe në surën Taha.
Taha, dhe më thonë, ishte pak ma heret. Kjo pjesa po djalli i bërë aty është mashtrohen është surën Taha. El Bekare, El Araf, edhe në surën Taha, janë 3 pjesë ku Zoti, kushtimisht, e akomodon Ademin në xhenet, ja liron gjitha gjanat, ja mundson një jetë perfekte aty, edhe mrapa e tregon se aty ka pas një ndalesë, edhe ai një pemë ka qenë e ndaluar, edhe ai s'ka pas drejt më ofru asoj pemë. Çfarë kishte në xhenet? Tash në çet kopshtin e bukur që Zoti vendosi Hazreti Ademin, në simbas Koranit fisnik, aty ishin 4 gjana elementare të jetës, që në një farforme, edhe njerëzimi sot me gjithë, që më thonë, përparimin e civilizimin e teknologjinë e këtë që i posedojmë, edhe sot asoj dite, njerëzimin në një farforme i duhen janë gjanat elementare për një jetë normale. Nuk po flasim për luks, po flasim për gjanat bazike, gjanat parsore, gjanat elementare që i duhen një njeriu të me jetu. Zoti i madhreshëm në Koranin fisnik thot: Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Shqip, ti aty në xhenet nuk ke për qenë i uritur asnjëherë. Domethënë, puna e parë është sigurohet ushqimi, ose do të jesh për atyre që do të mbesin i zhveshur. Domethënë i pambuluar. Domethënë e dyta është puna e mbulimit e petkave. Në vazhdim thot, aty nuk ke për të pasur kur etje. Aty nuk do të kesh kur vap, domethënë temperaturë, i bën që aty do të kish domethënë kushte të favorshme të banimit për jetë. Faktikisht, në bazë të këtij ajeti, Zoti i Madhreshëm, Hazreti Ademit në atë xhenetin, në atë kopshtin e bukur, ja ka siguru 4 gjana. Ja ka siguru mas pari banimin e rahatshëm, kur po thojna me banim, nënkuptojmë edhe banesën në kuptimin klasik, shtëpi, banesë, që e mendojmë na, po e nënkuptojmë edhe gjithë shka që ka të bëjmë me banimin, infrastrukturën, rrugën, dhe më thonë është një hapësirë ku mundesh me jetu, ku mundesh me banu. E dyta, do të ketë ushqim të këndshëm, e treta, do të ketë ujtë freskt, edhe katërt, do të ketë rroba për mbulim. Qëto janë 4 gjana që i ka pas Hazreti Ademi në xhenet. Qëto na japin një mësim që po du me nxjerr për jetës. Do më thonë, çdo shoqëri, çdo shtet, çdo vend, nëse nuk i ka 4 gjana, nëse nuk i siguron 4 gjana, është larg aspiratave dhe është larg, që më thonë, një shoqënie ideale. Nuk ka të bëj me xhenet, po folëm për një xhenet për masat kësaj bote, që e ka banimin, ushqimin, ujin edhe mbulimin, petkat. Ma vonë dhe ta shohëm që me petka nuk o për qëllim veç petku që e mbulon trupin, po për qëllim edhe petku që e mbulon moralin. Dhe më hanë ku nuk janë gjonat e shthurne, ku ka një farë marje, ku ka një farë perdje që thujmë na. Dhe më thonë nuk është për qëllim petku gjithmonë veç petku i trupit, është edhe i petku i nefsit, petku i shpirtit, petku i brendësisë së njeriu. E para, diskutimi për xhenetin, a ishte xheneti për hershëm apo xhenet i përmasur të kësaj bote, na u dakordum që Ademi ishte i vendosur një xhenet me përmasat kësaj bote. E dyta, 3 vende në Kur'an, Zoti e rrethen historinë çush e ka vendosur në xhenet, edhe çush e ka mashtruar shejtani Hazreti Ademi. E treta, e spjegum çka kishte aty, se neve që na intereson është çka kishte aty masi u qujt xhenet. Ajo që na këshillon Kurani fisnik neve është që njerëzit ka ardhur në këtë botë pse? Pse jena në këtë botë? Shumë njerëz po na thojnë neve shpeshherë, po ku është ai Zoti ju? Gjithë ky zullom, gjithë kjo varfëni, gjithë kjo pse Zoti s'ka vendosur drejtësi? Sepse aty në njerëzve ju ka humb vegza në fakt. Zoti i Madhreshëm kur na ka fal neve në këtë botë, kur na ka pru në këtë botë, Zoti nuk na ka thonë neve që unë pyqoj një botë ideale, ku ka drejtësi absolute, po Zoti ka thonë unë pjo zbres një jetë, një botë ku ka konfrontim, ku ka betej, ku ka konkurencë, e ju me mësimet e mia bëre xhenet. Do më thonë, në një farforme, ta njena thirën me bo xhenet shtëpinë tane.
Po, dhe më thonë, njeriu mundet me bu xhenet shtëpinë, mundet me bu xhenet oborrin e tij, mundet me bu xhenet lagjin e tij, mundet me bu xhenet shoqërinë ku jeton. Tani çfarë po na intereson? Në këtë xhenetin që e ka vendos Zoti Hazreti Ademin, ja pas ka ndalesë aty. Faktikisht, që kjo pemë e ndalume këtu, cila ishte simbolika e pemës, a u konë për një meni pemë ndalune, a su konë ndalune. A i shmet keq Ademi mos me hangër atë pemë, i ka pas edhe 1 milion lloj tjera. Pema që ju ndalu Hazreti Ademit në xhenet, e ka simbolikën e vetë, sepse Kurani thot, la taqraba hadhihi shajara. Bëni çat bëni. Qësoj pemë mos i ofroni. Pemës mos prekni pemën. Edhe e dyta, kula min haythu shi'tuma ragada. Hani ka doni. Këtë janë të juve veç që ke pemë. Tash neve na intereson qa është punë e kësaj pemës. Çka po don Zoti më na tregu me këtë pemën. Kështu një vllazni edhe motra. Nëse xheneti ku ka qenë Ademi është një kopsht i kësaj bote, i përmasave të kësaj jete. Edhe nëse aty Zoti ja ka mundsu 4 gjanat elementare të jetës. Edhe i ka thonë që tu mund me bo jetën pas një problem. Megjithatë, aty ka qenë një ndalesë. Që të pemë mos e prek. A është për qëllim veç pema, se kjo pemë është e damshme, me bo me hangër, ndodhin këtu, apo Zoti po dënë me i tregu Ademit që në këtë botë, nuk mundesh me jetu pa pas kufi. Dhe me thonë, ideja e disa dietarëve është që puna e pemës nuk është se është për qëllim pema si pemë. Tash e pyet e shtrojt, Allah i le hoj cila pemë u konë, ako kumull, ako dardha. Këto janë ato filozofinat e kota që praktikisht janë shumë panevojshme me i diskutu. Ideja e pemës është që ti nuk mund me jetu një shoqëri, as nuk mund me ngrit familje, as shoqëni, as shtet, pa pas kufej. Zoti ka dash me i tregu njerëzimit që nuk ka mundësi në këtë jetë me jetu pa kufej. Mos se kaloj, zban me kalu këto. Po pse zban? Se zban me kalu. Sepse ti du të më mësu mus me kalu këto. Po me bo me kalu këto, a kërset jameti? Ja, kërset jameti. Por, ti kemi jetu një botë që du të më mësu me kufej. Edhe, bënu të bindur, njëna prej gabimeve që përbojna edhe na shqiptarë në Zvicër këtu, që po kem që fëmijëve mja u kriju këtë kushtet. Mos mi basin ndales. Gabim është, nuk edukohet fëmija pa ndalesa. Nuk ka disciplin pa ndales. Do të mi mësu njës pej vëzhlije, që kjo zban, që kjo tjetra nuk ban, që kjo kufi, për të nej zban me dalë. Si, dhe me thonë, qenja njerëzore, nuk mund me jetu në këtë botë fri krejt gjithë shka halal, gjithë shka e lirë, sepse në fund ditës, kjo bjen desh, mas pari me jetën, edhe e dyta bjen desh me loj njerëzor, njeriu në këtë botë duhet me pas kufi, duhet me pas do vijat kuqe, duhet me pas diçka që na i thojna haram me fej që është ndales e Zotit. Po pse jo dhe ndalesa që kanë të bujnë me shtetin edhe me normat e një shteti. Një farë hoqë e kishton mirë, kishton kjo është sikur puna e veturav, puna e kerrëv. Edhe kerri maj mirë këtë botë duhet fre, sepse më po mështisht e freni, nëse nuk funksionon ose nuk e ka, ajo veturë e bukur shkatërohet. Njëjtë është jeta, sa do që të është kjo jetë e bukur, nëse s'ka fre, nëse s'frenohet, ajo jetë shkatërohet shpejt. Një i ri, sot, që nuk e frenon veten, shpejt e shkatron rinin. Një i pasun, që nuk e frenon veten, shpejt e hu pasunin. Një njeri që nuk e frenon sportin, shpejt e shkatron shëndetin. Do më thonë, nuk ka gjanë këtë botë që si ka do kufi. Prandaj, ideja e pemës, kuptojni drejt, se krejt spjegimet na që i bojna, ajo molla, gaboj hangër mollën e boj e kështu e, na nuk e kuptojna simbolikën e pemës, për më na tregu që ajo pemë e xhenetit na du të me përkthy në realitetin e kësaj bote. Do më thonë, njerëzit në këtë botë nuk bën me jetu pa vijat kuqe, pa kufi, pa ndalesa edhe pa respektim të disa norma faktikisht. Nuk ka harrone, nuk ka familje pa norma. Ajo familje që 11 natës nuk e mshel derën, edhe nuk i pranën fëmijën as 11 natës, mos ti bojnë atë që vetë, aty s'ka asnjë gjë, asnjë disiplinë, asnjë gjë. Nëse jetojnë në një shtëpi pa norma, ku në televizor mundet më këshyr çka dush, ku në internet mundet më këshyr çka dush, ajo nuk ka familje, ajo mund me ka kazino, e mundet me ka në klubi natës, veç familje nuk është. Domethënë ti jena të qartë,
se që ta për në tërgo punë e pëmës, i kemi edhe një 2 qasje, ose me thonë edhe funit 3, si ndodhi mashtrimi. Dhe më thonë, u fut në xhenet. Në xhenet i ka krejt gjonat elementare. Problematika që aty ishtë një ndales. Ishtë një pëmë zbë me hangër. A ishte qëllimi që aje pëmë i bën dam Ademit. A ishte qëllimi që Ademit du të mu mësu me ndalesa, se ta shqohet njëni thët, e pse mishi derit zbën? Për qef zbën, për pik qefit. Pse ti du të më mësu mësë me hangër diqka? Adin, se të nashtë ta në hoxëllar të lomitën, tash mi kalëzu që mishi derit të kështu, mishi derit të kështu, mishi derit të kështu. E vërtet, shkenca i ka zbulu. Por adinit po du me thonë kuptimin psikologjik, që njeri unë këtë bot, du të me pas diqka që e mësën vetën mos me ba. Edhe nëse supozojmë që ajo është e mirë, edhe nëse supozojmë që ajo është në regull, njeri u do të me testu vetën për mos me boni gjatë tillë. Edhe këto është ideja e pëmës. Këto është ideja asoj pëmës që Zoti ja ka ndalu Hazreti Ademit. Problematika tash i ku jena? Si ndodhi mashtrimi? E tash, u vendos në xhenet me bashkëshorte, jeta tip-top, 4 gjonat elementare, super, asni e met, vesh një ndales, hini aty Iblisi, shejtani dhe anisi punës. E qka po kuptoni me qëtë Iblisin jo? Me Iblisin, a dini që kuptoni? Që kur vishtin këtë jetë, edhe ti dësh me boj jetën një mes, ti mus mëno që ata e në tonjën me lache. Ka njerëz që e kanë shit shpirtin e njeriut, edhe i bojnë argat 24 terror të keqës. Që ata të këshit, e kanë betejen me neve. Na po dojna mi promovu të mirat, na po dojna me bo këtë botë xhenet, na po dojna me mill gjonat elementare në këtë jetë, ata na po dojna mu përhap petku, ata po dojnë mu përhap lakuritësia. Për shembull, ti del me mbules, del nusja jote, del fëmija jote me mbules, këtë shoqënia e këtyre, qa punë e kësajna. Shkon ajo zoja në FSK, ose në ushtri të Kosovës, i kalon këtë testet, kur t'ullet për shembull, kur ullet me marrë intervist, i thot qysh me shamiti, edhe bjen për i provimit. Pse? Sepse shamia, mbulimi u bo vrejtje. Mbulimi është vrejtje, mërni me men. Do më thonë, qatë shumë e keqja ka punu, so që mbulimin e ka bu gjendje jo normale. E lakuritësin e ka bu gjendje normale. Mërni me men deri në qfar nivelli kem ri. Mërni me men e patu maheret që uj është standardi elementar jetës. Mërni me men që kanë bo 20 këtë botë. Na i kanë ofru 1 milion pije tjera, veç uj s'pën alon me pi. Apo krejt pijet, veç uj s'pina kur. Veç uj mas ralli pina. Dhe ma këtë janë beteja, sepse ato tjerat janë me pare, ujt është pa pare, dikush po do me fitu. Dhe me thonë, dikush po do me fitu dhe, dhe me thonë, futja e shejtanit në xhenet, ka domi tregu Zoti Ademit, që ti ku shkesh në atë botë, ti nuk kanë me konë tonë të mirë aty, kanë me konë një betej aty. Hajde të shohim betejen. Shejtani janë nisi punës, por atë nga cmëj djalli duke i thënë, o Adem, a do të tregoj për pemën e pavdekshmëris dhe sundimit të pazhdukshëm. Këta të këqit, këta faqezit, këta dushman të njerëzimit, këta janë shumë të meqëm. Këta kur vinë me në mashtru neve, edhe kur t'ja nisin betejen, ta nuk janë budala, janë shumë të meqëm, kanë kry shkolla, janë profa, marketingun e kanë tip-top. Kur t'ja nisin me në bo neve, ata nuk në thojnë neve, Allah që kjo është e keqe, na jena në luft me juve, jo, ata thojnë që kjo është për njeriun, kjo është shërbim të njeriut. Dhe më thonë, që është strategji me ta afru të keqen, so që ty të mashtrenë. Shejtani i ka thonë Ademit që të pëmën që po thu ti zbë me hangër, unë po të kalzoj ty që me bo me hangër që të pëmën zdes kormo. E dyta, edhe kime pas sundim të pashdukshëm, kime sundu gjithë, kime dominu gjithë që është dëshire njeriut. Atëherë me mashtrim i zbriti në nivelin e palakmushëm. Ma e një men fjallin, atëherë me mashtrim. Në surën Taha, 120 وسيله الشيطان قال يا آدم هل أدعى خلد وملك لا يبلى. Surën Taha Araf spjegohet mashtrimi. O vllazni dhe motra, problematika është në këtë botë pse devijojnë njerëz, pse hupin xhenetin, pse hup njëri shpinën e vet,
Pse njerëz të prishin farefisin? Pse njerëz të prishin familjen? A keni menduar në herë? Sepse janë dy strategji që është zor mju rezistu. E para është mashtrimi, e dyta është gradualiteti ose hapëzimi, bëhet hapa. Asnjë triut nuk i ofrohet për një herë keqja. Domethënë, para është mashtrim, domethënë e keqja. A dini pse mashtrohen njerëz? Se e keqja kur të ofrohet nuk duket që është e keqe, duket që është e mirë, duket e këndshme. Keqja rrallë herë në këtë botë na ofrohet në realitetin e saj. Ajo gjithmonë ofrohet me maskime, me parulla të mira. Edhe e para, edhe e dyta, që e keqja na ofrohet kapak. Edhe njeriu, domethënë, hajtë se që ke pak, së zbot kur, edhe pak, edhe derisa të mrinte e keqja madhe. Këto janë dy strategjit që i ka përmend Zoti në Kur'an, që Hazreti Ademin e kanë qitë pej xhenetit. Tash i bie fjala që, domethënë, nëse nuk jena të vëmendshëm te mashtrimi, edhe te ata hap, gradualitetin hapa, kena me hub familjen, kena me hub bashkëshortet, kena me hub fëmin, kena me hub punën. Gjithë shka në këtë botë që mund konsiderohet xhenet, nëse nuk jena të vëmendshëm para mashtrimeve, edhe para që aty në hapave, që është një moment du të mja qitë një stop hapave, edhe me thonë, jo që të zbën. Nëse këty në hapave nuk ju qëtë një stop, problemi e ku nalen këta hapat. Këtu është aja taktika që Zoti i Madhreshëm e ka thonë në Kur'anin Fisnik. Xheneti, një vend ku janë të mundshme, janë gjanat elementare të jetës. Aty janë dëndalesa, se jeta nuk bën pa ndalesa. 3. Aty ekziston mashtrimi i madh që tek qit, shejtani janë gjithmonë syqel, vigilent, tek keqen me në ofru në formë të mirë dhe me në mashtru. Edhe Ademi u mashtru. 3 gjona i ka thonë, që e hanë pëmën bosh me lache, mu bo me lache nuk ndryshon kur, që shtu i bukur i e gjithë, steli i e gjithë, frizura s'prishet kur. Dhe më jo konstant, nuk i problematika. E dyta, i përjetëshëm, edhe e treta, ki pasuni gjithmonë. Faktisht, diçka që dëshiron çdo njeri. Që të jenë 3 variantet që ja ka thonë shejtani, Hazreti Ademit, që kjo pëmë me bo me hangri i fiton, bo është me lache, nuk vdes kur dhe kur nuk i problem mo me varfnin, gjithmonë i pushteshëm edhe ki pasuni. Hadet e provojna, berat pëmën, beres, begjës që dënë të avelin këtu, edhe e ka hangër pëmën. A thu, a i dul betimi që unë e pasha Zoti veç për juve, Zoti në rujtë, në s'kam kurfa interese, kjo është për të mirën tone, leni fmite, mos i kufizoni fmite, mos i qitë një fmive kufis se këta e në vogële, këta du të më knaqe, ke qika ere, o kjo, mos e kufizoni, ledet knaqet në herë, ti e martu i ri. Këtë si farë muhabetesh, që janë gjitha premtimet kota, e mas kejt tyne, Zoti i Madhreshëm në ka thonë Kur'an kështu. Xheneti, gjonat elementare, ndalesa, mashtrimi, edhe 4. E kur e shijuan pëmën, u zbulua vend turpi i tyre dhe filluan të mbulojnë atë nga gjethet e pëmëve të xhenetit. Allah o tha, zbritni, jeni armikt njëri tjetrit, në tokë ju e keni vendqëndrimin dhe përjetimin deri në një kohë. Që është epilogu, dulën për xhenetit. Do më thonë për jashtë. Pse për jashtë? Shkeljet janë bo një kani. Normal, nuk po folëm na për xhenetin e përjetshëm. Keni kujdes. Hazreti Ademi hupi xhenetin, ama ndëgjoni mirë vllaznie dhe motra çush e ka përshkruajt Kurani. E kur u shiju pema, e morën atë pemën, çka ndodhi? Badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayha min waraqil janna. E kur shijuan pëmën u zbulua vend turpi. Vend turpi pe kuptoni, vendet e turpshme. Mirë po. Ajo që është gjithmonë problematike edhe te fetart, edhe te interpretimi i fesë, që na gjithmonë kena qef bukfalmi i kuptu gjarat. Nuk është për qëllim këtu që aty ne ju ka zbulu trupi. Është diçka më e rrezikshme se trupi. Atyre ju ka zbulu ana e keqe e tyre. Gjdo njëri në këtë botë që lind, 50% është optimal me koni mirë, 50% është optimal me koni keq. Krejt të këqijat, qa i bën njëri u toni kem? Varet
a vjen rasti mu shfaq ato, a s'vjen rasti mu shfaq. A dini që është kjo? E kini Xhamatli që të sabërli i madhë. I sabërli ta knaqë shpirtin, kur nuk bëhet nervoz. E hyp në qafe, a din që me bo mu qartaj? Kush që nalë s'ka mo? Njerëzit që jenë sabërli. Do me thonë, ata, qësh me thonë, mos harani diçka. Gjdo njeri e ka nervozin edhe durimin. Po i ka me përqindje, do me thonë, e ka durimin. E ka. Po me bo mja të pru, i dhezet edhe kjo pjesa tjetër. A përdo, ajo është sigum rezero, këtën. Tash ideja është, mos mja dhez njeri që ato të keqen. Ideja është, mos pja plas njeri të perden. Do me thonë, mos mja pru njeri të shpirtin të fytin, se tani a i buhat i keq. Sepse në fakt a i ka pas pe i fillimet të këshia. A i ka pas kretë ato e gërsira, do me thonë, kretë sifatet që a i kanë kafshët e egra, a i ka dhe njeriu. Vetëm problematika është, a dën shoqënia me neutralizu, mos me ilon ato me funksionu, apo dën me adhez ato. Nëse e provokon shumë, ato dhezën edhe i bëhet i eger. Faktikisht, Ademe dhe Hava, sa janë konë xhenet, janë konë të jetu tip-top, durim, knatësi, bukuri, këtë sifatet, këtë cilësit e mira. Momenti kër e kanë hangër pëmën, u shfaqë dhe bota e të këshijave. Edhe me njëherë u kriju një konflikt i madhë. Edhe gjdo njëri i ka këtu, tjena për hirtë koreksis, gjdo njëri i ka këtu, vetëm dalën ku jetonaj edhe aja shëshni. Tash, ideja e Koranit ku është? Ideja e Koranit është që jetoni një shëshni ku sa ma shumë i neutralizën sifatet e këqijat njëri. Për shembull, ti mund me konë njëri më i mirë në këtë botë, po ty dalë për gjamije ti kanë vjedh pucat. Del me dhe skerin ta kanë vjedh kerin. U hi njëri në shpi ka dasht. Po mirë, pa ja maca është e butë, po kur të shtesh në qyshtan e edhe e të grith. E maca e butë, ama kur të është pyetje ekzistenca, i ki hi njëri në shpi mja vjedh shpin. Po është burrimi, kjo s'bokur që hi në vende, jo, burrimira maruna, kur të vjen pyetja ai me mbrojt ekzistencën, me mbrojt pasurinë vetë. Po edhe ai më i urtit fshin. Edhe ai më i urti bëhet i egër. Edhe ai më i urti angri gishtin. Pse? Sepse është pyetje ekzistenca dhe shfaqet që ajo e keqja që nuk ish dash më shfaq. Kështu një Kurani sa i urt. Deri në atë moment nuk ka problem veç aureti, se auretin e kanë blu me ka pas fletë aty në xhenet. Nuk ka problem veç aureti. Problem është që ajo aureti tjetër, kur njeriu ti shfaqen të këqijat që i ka pas të neutralizuar, i ka pas një farforme në gjumë, janë konë të varrosne në trup, edhe po u shfaqen ato tani krijohet një konflikt mes mira mes të këqijave. Që në rezultatin, sa i urtë është Zoti i Madhnushëm. Që në ajetin më poshtë, Allah o tha zbritni, jeni armik njëri tjetrit. Njëherë kënë tip-top, shumë të mirë kënë aty në xhenet. E hangrën pëmën, u shfaqe keqja. Zbritin tash në tokë kam i luftu e mirë edhe keqja sa të ekziston njerëzimi. A dini që ka ndodhë mas pari si në zbrit në tokë? Ja ka falë Zoti e vlatë. A Zoti Ademit me Havën kam pasur. A dini që ka ndodhë me se vlatëve tyne? Kabili u që ka mjët lanë. Dhe më thonë këshën ajetin, sa i urtë është Zoti, ja? Do t'jeni armik të njeri tjetër. Na do të më tutë veç për njeriu në këtë botë. Njeriu më i rrezikshëm në këtë botë. Çfarë bën njeriu kërkosh ta bën? Bëri jo njeriu, çfarë bën më i afërt ti? Mas rrezik janë njerëz të afërt. Ata mund me ta prish jetën. Ata të lash ta prishin jetën. E vladi ta prish jetën se e kit shpirtit, të ski çe me po kesh. Ai larg atje, ka pi alkool, ka pi për veti. Të përgjithshme tek ti skenari janë të vlefshme për çdo xhenet në këtë botë. Unë po kam qef me juve me diskutuese, na jemi të jetu në këtë botë dhe na mundu me bo xhenet këtë botë. Edhe skenari Ademit mundet me kon skenari se cilit prej neve. Për që ta unë e kam qef Ademin mos ma qëni atje në skajt dyja se që shukon Ademi. Ademin beri këtu sepse unë kam direkt bëj me Hazret e Ademin. Sepse unë mu e prishi familjen tem, unë mu e prishi xhenetin tem. Do më thënë, historia Ademin nuk do të me shku qash larkë si kur na s'kem kur gjë të bojmë me to. Sepse ky Zot që e ka tregu historinë e Ademit, që shu dole Ademi pe i xhenetit, është mësim se njëtën mush me bëhë dhe ti, njëta mund të me ndodhë dhe ty. Prandaj unë po du me Ademin me pru këtu të na. Edhe po du me thonë që ky skenari i Ademit mund me konë skenari jëtë, njëtën këtë, njëtë me të ndodhë. Edhe linjat e përgjithshme të këtij skenari janë të lefshme për çdo xhenet edhe në këtë botë. Domethënë njëjta gjë që ai ka ndodhur Ademit mund me ndodh ty. E hub xhenetin tash e hoqë me hub ku të çojnë, ku të çojnë. Ti s'ke pi kur alkool hin bot alkoolit. Ti s'ke pi kur drog hin bot drogës. Ti s'ke pas kur konflikt familjar hin konflikt familjar. E kuptoni?
Qysh me thonë, bjen një pozitë pa lakmushme, qysh që e kanë mirë, bjen ma poshtë. E para thot, gjenetin e thelb është një shoqëri e ekuilibruar ose e pajtuar me vetveten në radhë të parë. Kur i ka thonë, ja Adem uskun ente fil gjenne, fjala seken është vend banimi qetë. Do me thonë, na që në ardhën këtë botë, e para punës së do të me jetu të qetë në pas me vetveten. Njeriu mas pari zot me pas problem me vetveten. Njeriu mas pari zot me pas problem mrena shtëpisë. Njeriu që jeton paqe, ju jep tjerëve paqe. Njeriu që ka konflikte me vetveten, ai ka konflikte me të tjerët. E dyta, baza e këtij ekuilibri është një shoqëri që kushton vëmendje parsorë, plotësimit të nevojave themelore të njerëzve të saj. Shoqëria, shteti, xhamia, familja do të me luftu, do të me bë përpjekje me a kriju njeriu të 4 gjanat elementare. Janë 4 gjana elementare që shoqënia do të me vrapu me asiguru çdo personi. Nëse nuk sigurohen që do ka konflikt brenda shoqënisë. Shoqëri kjo që bazohet në respektimin e të ndaluarës. Ka kufi kjo shoqëni. Nuk imagjinohet pa ndalesa. Pemë e ndaluar mbetet një simbol i disiplinës dhe ekuilibrit. Mos e menoni atë pemën një mollë aty që me bë me hangër, bëhet kiameti. Nuk është ideja aty, ideja është ti më mësu mos me hangër. Ti me ushtru veten ndalesa. Ti me ushtru veten mos me këshyr. Del një pamje që si për këtë muslimonit me këshyr, me ushtru. Po hojë zbohet nomi, zbohet nomi kur gjë. Ama pyetja është, a ki fuqi mos me këshyr? Domethënë ideja është gatishmëria fuqia jote mos me këshyr. Pema ndaluar mbetet një simbol i disiplinës dhe ekuilibrit. Ajo mbetet simboli digës së lumit, të cilën ose do të përmbyteshim në një kohë ose do të kishim thatësire një kohë tjetër. Me bëm ja hiek atë digën, ja na me rujt, ja kur të nalet hargjohet uj, thahet shterët. Do me thonë, mos tishin ndalesat, mos me kanë do kufin këtë botë. Ja mytëm të bo keq, ja na mytë dikush të bo keq. Ja, do me thonë, thjesht është sikur e diga e cila e akumulon ujt, po pa cilën nuk ka jetë. Edhe në kuptimin që mundu mu përmbys, po edhe në tjetër mund me na mytë thatësia. E katërta, shkelja të ndaluares shpesh bëhet përmes thirrjeve parullave tërheqëse dhe të ndryshme që ne pamje duken të pafajshme. Ku në për këto reklamat, tash bilim me këta televizorat, në çfarë reklama, çfarë pamjesh, jeti fascinum. Do më thonë, qysh paraqitet kazinat, për shembull, ai keni pa këto lojat e fatit. Natën kur ti bish në ke drita, çfarë pamje, gjysa qytetit zdritet për aty në drita kollar aty sillet në rrot, lezet mi pa natën ato dritat, një farë drita të këndshme aty, pamje e keqja për fat keq, ka marrë një pamje shumë tjeshme dhe joshse, edhe o kana mashtërët tonëve. Shkelja të ndaluarës shpesher bëhet përmes thirrjeve të parullave tërheqëse dhe të ndryshme, që në pamje duken pafajshme. Këto shkelje do të zbulojnë dhe provokojnë anën negative që fshihesht diko thellë në nefsin njerëzor. Do me thonë, kur janis njëri me bo harame, janis me i dal avreti, po avreti jo i teshav, avreti qasoj pjesës negative, ku njëri fillon më bo një lloj egërsire. Pse? Sepse keqja ka fillu me provoku që anën e keqe. A i keni pa, njeriu i mirë, kur gabon, mas pari skuqet. Skuqet, albohat. Një herë, 2 herë, dikur, që më nënë sikur e drita, koqë dikur fiket edhe mo. Ajo si alica shkunet, se dhezu, shkunet edhe mo. Ama në fillim skuqet, se është normal kjo. Këto shkelje do të zbulojnë dhe provokojnë anën negative që fshiheshte diko thellë në nefsin njerëzor. E keqja u konë thellë dikon, mos me pas provoku nuk ish dalë. Fatkeqësisht është provokuar dhe ajo shfaq. Edhe funit, e gjithë kjo do të reflektohet me një tmerr të çuditshëm brenda shpirtit dhe jashti. Pastaj do të vijë me radhë varësia, do të vijë dhuna, dhe do të lexojnë gjitha format e sadizmit dhe shfrenimet e tjera. Sadizmi është njeriu i cili kënaqet të i bë dhunë tjetrit. Njeriu i cili kur e shet që po i shkakton tjetrit dhimbje, ai kënaqet. Kusht është kur ai dhunon ti me përjetu dhimbje, ai e përjeton të kundërtën. Nëse nuk ndalemi nga shkelja e këtyre ndalesave, do të vijë varësia,
do të vi dhuna dhe do të lexojnë gjitha punët e liga, mesin e tyre dhe sadizmi që e lut Zotin të na mbrojë të na ruaj. Që kjo është ajo ideja e xhenetit të Ademit, kisha pas shef na herë kur të lexoni na herë Ademi dhe xheneti, mos e menoni gjithmonë veç atë xhenetin e përjetshëm, menoni një kopsht bukur të kësaj bote edhe mendojini skenarin. Edhe mendojini sa i urtë është Zoti, i cili babait ton, Ademit, ja ka bu një skenar që shmunët me hub xhenetin. Edhe këtë skenar na ka prun librin e tij të shejt, edhe ka thonë, babai juj kështu e ka prish jetën, kështu e ka hub xhenetin. Mos merrni mësimet e duhuna, unë sa do mundohem me kalu të çmë thon shpejt në për gjitha këto detaje, e lut Zotin falje për mua dhe për juve. Inshallah nuk e hupum xhenetin që me mund e kem krijuar këtë botë. Qoftë xhenetin e familjes, qoftë xhenetin e shpirtit, qoftë xhenetin e shoqënisë, qoftë xhenetin e xhamisë, këto xhenete që i kem kriju e kem bërç me i rujt, sepse megjithatë parullat janë të rrezikshme, të këqijt janë vigjilent, janë të punu në stop, e neve na duhet me kënd vëmendshëm, mos me rënë të këqija. Faleminderit shumë, Allah i shpëbleft. Inshallah o Zot, ai që fiton xhenetin e kësaj bote, Zoti jep edhe xhenetin e përhershëm. Faleminderit shumë, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.